Përshëndetje shok, si jeni, si e kaloni? Desha me ju pyet si quhet i kjo vegla këtu në zonat dhe në krahinat tuja. Ma dhuroi një shok, ma bani dhuratë, është shumë e vjetër dhe normalisht dhe që është e vjetër, ja gjeta dhe venin për te ambienti jem te dhoma e burrave. Plus edhe kjo vegla këtu. Gjeni emrin se si i thojnë në zonat tuja. Dhe ju përshnes nga dhoma e burrave të cilën e kam bërë këtu në Gjermani, edhe pse s'e kam përfunu hala. Ju pres në komente me emërtimin e kësaj veglës punës, që e kanë përdorur dhe e përdorin edhe sot në disa zona, dhe të kësaj e cila është vetëm thjesht anticitet. Ju rujt Zoti, kaloshi sa më mirë respekte nga Gjermania.